Nga një tetori, çdo abonent familjar që argjon mbi 800 kWh energji në muaj do të faturohet me 42 lek për çdo kWh të harxhuar mbi këtë sasi. Në kushtet kurenti rregullatori i energjisë mori vendimin për këtë çmim të ri, që do të aplikohet në periudhën tetor-dhjetor 2022. Qytetarët thonë se do të kursejnë, duke kufizuar përdorimin e elektroshtëpiakeve. Madje pensionistët thonë se kanë kursyer gjithmonë edhe para arritjes së çmimit. Merrni çapyen, sa duash, e dashi pagu të ngritet, sa duash kën. Sa pagova? 80.000 lekë, 80.000 lekë gati. Me uje, me këto, si që marrë invaliditetin atjelë, të tërë. Gaz gatu edhe me... Më shumë në ngrohemi se sa vetëm dushë dhe lavatriqe që të argjenë. Vetëm trim palar. Klajmi më gjithat, fillon dimri, nuk e di se ç'do bëhet. Po, do kursejmë natyri se ç'a do bëjmë. Për të ngrohur, do ta shikojmë mënyrën si do ngrohemi, ta shi që do shtrejnëtohen. Der djena ngrohë me koren, ta shi se dim. Tani s'kemi nevojt ngrohemi, se shkoha shumë mirë. Por me gaz gatuj më shumë. Në një gjë në furrë që pjekim, do kursejmi qik, që do bëjmë? Do të përbaloj, që do bëjmë, që bëjmë të këshua? Do të përbaloj, po ne do rezervohemi për të kursuja lëgjë. E lëgjë është të pijake, aty, nga aty për 2 ditë, për 3, që do bëjmë? Po zdo të që ju të karujt 800 kg, që pa e punë, mu pensionist jam, me di dyti, mi jetë gazën, ku ja dalë dotë? Do të kursejmi, po do të hajtë 3 herë, ditë do hajtë 2 herë. Po për të kursyer të kursejmë se zbëmë. Dritat të timbajmë, si që kemi mbajtur ndezër të të shuajmë. Gatuar për të larë, lavatriqen edhe më dy herë një avë të ka vëmë një herë. Të kursejmë se ndryshë se dalim do të më rogat. A gjojmë ne sa përgjis me lagjes, 150.000 lekë. Po ne do mundohemi të kursejmë brënda 800, që s'po se dim do arim do të apo jo. Gjithmonë kemi kursyer, si do edhe me çmimin që është prap njeriu, do kursej se të ardhurat tona aq janë. Pensionistemi ne. Kështu që do vazhdojmë me ritmet e kursimit. Shqiptarët gjithmonë kanë kursyer. Na thon boni levatiçën plot, gjithmonë plotin fut levatiçën. Çmimi i rritur i energjisë elektrike për abonentët familjar që do të harxhojnë mbi 800 kWh energji do të vijë në faturën e muajit nëntor. Në analizat zyrtare të qeverisë parashikohet që janë 40.000 familje që preken pasi konsumojnë mbi 800 kWh energji, shifër që mund të rritet gjatë muajve të dimrit, kur energjia përdoret për ngroje. Oshroje parashikon që nga kjo lëvizje të mbledh rreth 1.8 miliard lek, para të cilat siç është bërë ditur nga qeveria, do të përdoren nga kompanitë energjetike për të bler energji në tregjet ndërkombëtare.